4/3 e gjithë së gjallë në qarkun e Korçës nuk i plotësojnë kushtet. Alarmi është ngritur nga shefi i shërbimit veterinar në drejtorinë e bujqësisë Adriatik Skënderasi. Sipas tij, vetëm tregu i Çorravës plotëson vetëm një kusht, atë të rrethimit, ndërsa të tjerat lënë për të dëshiruar. Për këtë arsye, Skënderasi thekson se duhet të ketë një kontroll më të imtësishëm nga ana e bashkive, të cilat kanë tregjet e qyteteve të tyre në ngarkim. Tregjet e kafshëve të gjalla janë gjithnjë në varësi të bashkive. Dhe aktualisht në qarkun tonë janë 4 tregje. Një tregë është në fshatin Turan në Korçë, një tregë është në fshat, dy tregje janë në bashkinë e Pogradecit që është Çorrava dhe Proptishti, dhe një tregë është në varësi të bashkisë së Kolonjës. Si është gjendja e tyre? Aktualisht gjendja e tyre është problematike, për arsye sepse këto tregje, nga këto 4 tregje asnjëri nuk është i licencuar, duke përjashtuar disi vetëm tregun e Çorravës që ka vetëm një rrethim dhe kushtet e tjera nuk i ka të plotësuara. Ne kemi kërkuar që këto tregje të mbyllen dhe aktualisht jemi në fazën e ngritjes një tregu të ri që me kapacitet 2-3 herë në javë për të tregu se një pikë grumbullimi në Korçë që akoma s'ka marrë fund. Po, kjo është zgjidhje? Po themi që kjo do jetë një zgjidhje, për arsye se tregu i kafshëve të gjalla është pika kryesore, mënyra kryesore, kur shërbimi veterinar në bashkëpunim me bashkitë kontrollojnë në lëvizjen e kafshëve të gjalla, që në mënyrë që ato të lëvizin me certifikat veterinare, të lëvizin të matrikuluara dhe të jenë brenda standardit. Në të kushte, si lëvizin? Aktualisht ka probleme, sepse ka raste, domethënë kur ka këto mjetet e transportit që ne licencojmë, janë të paliqensuar nga ajo që duhet të kenë një licencë për kace, por edhe në një rast edhe me kafshë të pamatrikuluara. Qarku i Korçës ka në përbërje 4 tregje baktish për gjën e gjallë, teksa nuk dihet nëse bashkitë e tjera të qarkut kanë një plan masash për përmirësimin e kushteve për tregtimin e baktiva.